është përkujtuar sot në Durrës 5 maj, dita e dëshmorëve. Nderim dhe respekt për ata që dhanë jetën për shlirimin e vendit. Ky ka qenë mesazhi që është përcjell sot nga qyteti bregdetar i Durrësit. Paraditen e sotme, drejtues të institucioneve vendore, familjarë të rënëve kanë kryer omazhe pranë mazoleumit të dëshmorëve. Të pranishmit u përhulën me respekt ndaj atyre që dhanë jetën për çlirimin e vendit. Adriane Televizion sjell sot imazhet e marra pranë mazoleumit të dëshmorëve.